Hipotetik, çfarë ndodh pas vdekjes Bidenit, se që ta kuptoj lidhjen? Se unë po të them çfarë ndodhi pas vrasjes Kennedyt. Dollarët u zhdukun, u sekuestruan. Jo, nuk ka ndodhur vdekja e Bidenit. Urdhën ekzekutiv. Mirë, pra mirë, skenarin hipotetik pra. Unë të tregova se çfarë ndodhi. Tani, a na kanë thënë ata që na kanë mësuar këtë zanat që rregulli i artit është ndiq paran në gazetari. Unë paran po ndjek. Jo, jo, okay, okay, po arsyetimi që bën ti është një silogjizëm, apo nuk është i, nuk është që ti e vë dorën zjarr tani. Jo, Kennedy është vrar sepse po kur thotë vë dorën zjarr, domethënë i bie që unë të jem hetuesi që kam hetuar ngjarjen, që i kam parë provat, i kam pyetur dëshmitarët, e kam krijuar bindjen dhe kam çuar çështën në gjykat. Jo, më jep njëri ju e vë dorën zjarr për gjëra që njeh. Po për një gjë, po dakord. Për një gjë që unë e vë dorën zjarr është që Kennedy nuk e ka vrar ai që thuhet se e ka vrar. Lee Oswald nuk e ka vrar. Këto tashmë e pranon Komisioni i Senatit për hetimin e vrasjeve. Okay. Kjo përfundim ku ti arrin, nuk ka vrarë, kupton? Kjo mund të jetë një logjike. Është shumë larg përfundimi tjetër që Kennedy është vrar nga Fedi. Shumë larg, kupton? Tani unë të thash janë vrar katër presidentë dhe janë vrar pas konflikteve që kanë pas me Fedin dhe pas janë vrar ata, punët Fedit i kanë vajtur vaj. Ti je në rastësi të katra. Po mirë, dakord, ti besoj që janë në rastësi të katra. Po ndërkohë janë dhe 1000 gjëra të tjera, se janë gjitha këto raste vrasjes, janë të pahetura si duhet, të pasbardhura si duhet. Dhe historia e Kennedy-t vazhdon sot e kësaj dite të mbahet sekret. Trumpi, që ti më përmend shpesh që më paraqet si tifoz të Trumpit, nuk guxoi të deklasifikojë të gjitha pjesët e dosjes Kennedy. Dëgjoj.